nga ky eksperimentim, në një vit do të transportoj 55.000 ton mineral më shumë. Vëllimin e punës së planifikuar do të realizoj 7 ditë më parë. Për transportimin e së njëjtës sasi minerali, do të kursej 27.000 litra karburant. Shtohen të ardhurat me 1.780.000 lek dhe ullet kostu e transportit me 1.750.000 lek. Merë me mëndë sa do tjetë leverdia po të ashtrim në të gjithë trenat dhe lojët e mineraleve. Deci? Gurikuq? Çfar thua? Tek mi ton heku nikel presin? Po, kuptova. Kujdes se po hyn në stacion. Fillo ul shpejtësim. E ma lërë dhe pak mjeshtra. O, mjaft pa futemi në tërkandesh. Hyr janë stacion dhe kujdes të matë, mos arro. Dhe, e që trenin duhet a konsiderosh si kur është e pa frenat, si shtot usta Aliu. Edhe ata. E di. Të pëlqen? Shumë. Më kam premtuar të shkoj në eksport me Albani. Pastaj diun çfarë të sjell. Qafoku t'ka premtuar, me siguri. Do të bisedoj me drejtorin e parkut, më thanë. E kam të mbaruar këtë. Kam komshi të gjithshëm unë, jo si ata të tutë. Kam komshi të gjithshëm, jo si ata të tutë. Vërtet krye magazinierësh, po vlen sa një drejtor ama. Shumë bukur. Atë më mos e thot njëri idioti këtë artëni e pasi po prapë. Oh, e si mos i ka plan? Po në dyrqyksin që lisë e mërdesh. E ku i gjinde në këmbët atyre? A të thuj. E mërë, po këj po e nëzore kaptinën. Nuk ishe i shqepën, po. Pra të bëhesh më rakti. E diku kam qune litë më fesekëm. Me gjithmenë? Për nërbë. Po makinën e ti mund që me mërti. Separasimi nuk dëshonë. E njëve të gozën ti. O shqie ime, o shmësu se qati. Këj është karemi për të kabur asimi. Avash. I dhash një përshëndetje vllajt, po shkenca nuk më dha përgjigje. E Jasmin, çfarë bën? Mos ec kaq shpejt. Ju lutem dokumentat. Ora.
Mos je gjithë djali Ali Morinës ti? Po. Mhm. Po ja zbardh ke faqen babait. Po ku vete me gjithë të shpejtësi dhe pa ngarkesë? Për tutje. Alo 34, të marrë ngarkesë dhe të niset me njerë, ja një minutë. Një minutë. Shkozeti! Shefi. Shkozeti! Alo Vjolca. More zbëhet me 280 që vjen nga guri kuq. Mirë. Si? Jep kalim për 16. Si? Shkozeti, kaloj 16. Ashtu, ha? Alo? Mirë, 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 mirë. Po. A kujti Morina veç, po si pashë asyt. I jetë keqin plagu. Lije të mështë të lije të. Majë që i majë. Po që finohi pas ka atri zoni që më li, e? Si e ke halin, ha? A më të apodhe që i pagje se të mërë. A më të apodhe mërë. Atë mërë të lije. A më të regi pas e pi. Jorë për nërë. Që e nërim? Pa për nërim, tata pra mërë. Ma mushe me. Jo më bo me qunë. E? Ka lej gotë të qunë, jo më bo gjysh. Mirë, gocës t'i rojë qunjën e ty për që një të mbarë për shprit poshë është ti. Shkam kam të një stacion se t'ba mirë. Po pëse me li? Po shprit pra, ma. Po shprit të burë dhe dhe t'ma. Po shprit pra dhe shima. Ok, 3 ditë parë më punë. Po në të thasi e komanë mu mërë dhe t'vejt shokokoli për vizitë për mirë. Mirë, shko t'boj të nërmonë shokokoli. Nuk e ke e zemër ti për ti, o li. E të shumë. Ska lezete për matës, o li. Jere kryetar trenin. Eh, më li Morina. Kallë. Kallë me e li gjithë jetën. Se me vonë e s'ti? Në ke bërë lëmsh. Më ke penguar tre grafiku sot. Thuaj si unë ngryse pas taj kërko logari. E, more prandaj na vete tango kjo punë. Ne për nëzjen koka, në kërkojt realizimi planit, kurse ti në dashke ceremonira. Zbrit se pisetojmë aty poshtë. More jeton, apos jeton me situatën ti. Situatat nuk rregullohen me vagonat që nuk janë ngadishmëritë plot teknike. Po pse, unë përgjigjem për defektet? U detyrova të vagona rrugës e më hyjnë sustat. Po të kishe lënë tër trenin se kemi vagona plot neve. Ti je kryetari i dekës furnizimit. Ti duhet përgjigjesh për oficinën më shumë se kushdo. Ashtu. Çfarë jam unë makinist jam? Ti e ke në dorë. Apo më vendin tani atëre. Se s'kam marrë unë të jap llogari ty. Po të japësh ti mua. Se s'kam ndërgu fare. Me vonesë vjen. Vagonat rrugës i lë. Edhe nuk uzon njeriu të të bëjë një vretje, se i dhe s'përpjet me njerë ti. Na meshte me eksperimentet i pale. Një mbrëma, pa ndorë? Tu rritën djemë, Dali Morina. Tu më plakën e mëndë zvunë. E po njejë të lë vagonat rrugës si lë pa bajgën. Tjetrin të ka policia rrugore. Tu ruashin se plan e bën koli. Hajde me mua në zyrë ti. O, pritë, pritë një. Më ka vënë një pozitë, kajtë të vërshirë sotë orë një këtë dashu sa. Se regullojmë koli, regullojmë. E si regullon ti? Pa ja, porosisim disa susat, mos të dhe në kua. Po një, guzon të talë është një një kokur, ne kemi litaj në fytë. Po kur e tërë ministrija është gjithur në këmër e mikë. Kurse kjo djek blera kolosale, duke lëmë vagonat rrugës me mineralë. E jenë vete, po si jenë vete ti? A, unë sem në vete. Pa mërë ti. Ti edhe i pa edukuar, mërë. Mos e prish jagun, o koli. Po nuk e dëgjon se shtot, mërë ali. Mos e prish jagun, haj. Nuk e dëgjon, ta kisha thënë. Djarë nuk e ke në regu. E dija që të nëndothe kjo. Nuk më ga bon hunda, mërë. Oh, sa kam paru me shkolle, pa shkolle. Po, mirë më bështë të bëjt e sus dhe kjo hekura janë shkretët. Mos e diskuto. Djarë nuk e ke në regu. Po që janë dy vagona, do thoni ju. Po dy vagona ti. Dy vagona tjetë, dy sot, dy nesër, që bëhet, ku veni? Po kështu dëmtohet rënd ekonomia, dhe ekonomia është plan, dhe plani është ligjë. Prandaj mos e diskuto. Më dhimbset e kurudha mua vlla, se kam në kockët prej kurudhën. Po mirë, më kurudha nuk dhimbset vetëm dy, të gjithë na dhimbset edhe ti mbiri dhimbset e kurudha. E po unë nuk lejoj që ta shkelësh rregullore në as ti, as edhe i të bir. Jo, mos lejoj. Ja kështu po të them. Po edhe unë nuk lejoj që të shkelësh rregullore. Do ta bëre kokën me vrimën e bërë. Ashtu ë? Po ja kështu. Po mirë, shojmë nesër në komision avarive ne. Gjithmonë kështu ka qenë këtu. Okay, ke fjalën. Për kolin. Sa ka një nat derë me mua. Se marr vesh. Ja, më mor bir se ma bësh shpirtin se herë ma bët. Pas ka i nat me ty. Po me vllajën tën çfarë nati ka ai? E si u prek do të pak se hidhi për pjesë peshku në ujë turbullt. Me këtë do ta bëj punën ai çan. Ma ne do ta bëjmë. Pra me ne. Fori pak. Më shumë duhet ishe folur. Si vëllu liga minerali, shesh, shesh mi njërës pa ngarkuar, gjanëm. Në një rrasë si ky, kur do të eksperimentohet një studim me shumë vlera, në drejtim të futjes së peshave të rënda,
dhe të prodhimit të susave me çelikun shqiptar, shoku kujtim është treguar i papjekur dhe ka vepruar fare pa përgjegjësi. Ai duhet kondollonte çdo gjë vet përpara nisjes. Edhe gjatë rrugës, duhet bënte frenime të shpeshta. Kështu do ta kishte gjatë gjithë kohës trenin në dorë. Mirë po shoku kujtim, i përfshirë nga euforia, nuk mendoj më gjatë, dhe kështu pra... U bë hataje. Shoku kujtim, shpesher ngutet. Dhe për mendimin tim, shumë gjëra i bëm për buj, për të dukur, i bëm për televizion, për gazeta. Mirë po ne kur udhë, këto më ndjelësira nuk falen. Pastaj, kush jep të drejtën të eksperimentoj një studim, që akoma nuk është miratuar nga instanca përkatëse? Kujtim, ke gjë për thënë? Unë si makinist e ndjej përgjegjësinë time për çdo gjë. Po desha t'i them komisionit se ky... Jo, unë nuk jam ky. Se po e përmend si shpesh ky këtë. Më falni, desha t'i them komisionit se ai... Këtu po rrezikohet një grafik i tërë, kurse ky merret me lodra fjalësh. Më falni, ka drejtues ky komision apo të dal për jashtë unë? Ulu. Urdhë? Ulu, ulu. Kur mbajtë pretencën ti nuk të ndërpreu njëri. Tani ulu aty dhe dëgjo deri në fund. Kujt i shërben kjo oratoria jote? Dhe kujt veprimi dhe dëshira jon? Mirë, ka mendimin tim. Po ja që mendimi yt nuk është busull që orientoni kurrë. Gjatë një eksperimenti mund të ketë papritura, pengesa, dështime. Por duhet parë për te i murit të vështirësive. Ti të gjitha këto i di. Por nuk do të prishesh reatin tënde, rrutën. Nuk do që të të hapen talashe. Ti akoma vazhdon me arrogancën administrative dhe kjo nuk i shërben as pak e kurrës. Jam dakord me shokun Koli për atë që në çdo vend dhe në çdo kohë duhet kujdes. Sepse ne kurrë mund të gabosh vetëm një herë dhe me pasoja shumë të rënda. Qetësi, qetësi, më falni shok. Flasim hapur, konkretisht. Për se disa herë jepen urdhra që lokomotivat të dalin nga kanali nga baza mekanike pa u bëri plot shërbimi. Apo pse janë akoma të reja. Kështu nuk mendohet për jetë gjatësinë e tyre. E jam dakord edhe unë me këtë mendim. E ju shok të shfrytëzimit duhet i shikoni e më mirë punët tuaja se e ju ka përfshirë globalizmi. E prandaj do një vagona nga... E nga importi use... E nuk ju dalin të lashe... Lini vagonat rrugës ju, atë bëni. Kam jatë vagonat që në lenë mes të rrugës. E që në duhen këta vagona? Fryma elshimeve nuk ka e mërë tjetër, veç liberalizm. Se cili të ndjerë përgjesin që ka e nxinjer. A ju lumë të quna. Na vumë për para këto një mësë makinista të ri, o kadri. Shumë defekte ka. Edhe unë jam defektuar disa herë në Laç. Dhe kromi ka fjetur atje me orë të tëra. Nuk i ndjekim do të ritmet ekonomisë, shtu jo. Dhe ti shoku dritan, si antar pleniumi që je, duhet i ndjekësh edhe në rrugë partije këto gjëra. E mo avashti, avashti. Mund të kemi e nëjtëmet, nuk them. Po plan ish plan. Ne përna si koka nga tonet. Për tonet mos folti, se tonet paga dishmëri teknike i merere. Shto mërti që fjetë kotë. Qingje urpi dë nëna kujtim mervesh. Qingje si tipin 12 nëna në zëmtole. E s'propozon ti? Azjeti ashtë zakonshme. Por në emër të realizimit planit, mos bëhen raportimet pa qëna. Ju shoku Koli më bani përgjegjësi për të. Dhe me thonë si pas teje, unë që kam shkaktari anomalive dhe i mos realizimeve. More të smje që e për ti mua. Qfar jam unë? Ti e një halk shumë e rëndësishme që duhet të lidhesh më mirë me tjerat. Kujtimi ka të drejt. Shoku Koli, mos e merrni me të përpjekur. Jo, nuk mund të punohet si para 10 apo 20 vjetësh. Kemi nivel të ullët që nuk i përgjigjet kohës. Dhe me thonë, unë që kam jashtë kohës. Ndoshta, pa e kuptuar. Quni Aliut, kam jetë të tënde kur odhun. Lumshin grad. Mali me malu piqet. Por ne të dy do takojme një dit. Si? Nuk kam pu me dy. A, je. Ali Morina. Pa. Por nuk mi afton i jati. Pa? Po dhe i biri dani. Kusha, je? Pa, mos të qaj ka të një shumë. Shikoj bajnë vetë që ka gangster. E një që mush kabinën e makines, pët me fem në mush. O, po s'kam pu me gangsire të unë. Kam halet e mija. Po s'ta me ne e ponë. Po më rezikot plani. Po s'ta me ne e ty të knoj një qinë komërinja shokë kërgodi. I prapa metë. O, në morshin që nga mja shkos. O, po në u morshin kërba në bërgjim. Ja, më bërë, pasi, një kjo shokë kërgodi. Po përsi të panë, pa i që mos e qaj ka të një shokë kërgodi. Ta, po të i rrigjim e slafe të si? E ne, si që më palej pa në hinja tjetër se so Vol, qke? Ja, më rekom fjallin për punta tita zemtolis. Se, qëfar ka zemi? Ja, më nuk ka në gjo, po djali mirë është. Ka një që për në këto në kurur, familje mirë, biografi e pasta. Jam të lokomotivat e reja që vinë, si kur ti kishin në ndo një ati të reja, se sa... Ore, ore, e që bje madhe ti? Pa. Tu fshati po digje, ti kërkon të ndezër cigare. Nuk e shiko se që bëhet për në rrërjet? Pa se vap, pa se kërkoj. Se vap,
ku ti më po punon me lokomotivë të vjetër ti. A se tole, lokomotivë tole. Po bëj jam vetëm atësh. Prit, nisem sa më. Ku i gjen këto gjëra ti shejtan? Pasi them, neri me ne lart në të botë shokokoli. Pse era pak lert kanë bërë ti? Mos mos pa them. S'pa thua ti? Pa ja, pra tani mungove 3 ditë nga puna ti. Dëshpushuan ti. Pa se bepata shokokoli po po na gjyshe pata 2000 ti tu. Që ti futon linjë malore unë? Ha? A baron? Po janë kishë, po janë majtë që në bëjtë. Po të shira haro ka me shoko koli, po më bëjshëm kejtë, po mëse du foshtu, se kejtë këtë zemër të mire, pa pane? Ata po fatin i qikë dyre, se të kashtë jetë në gjokëtu. Tu unë të shtetit, tu unë të detit, shkon pak. Po dreqë. E në gjokë, shoko koli, zone pa tjetë në darkë, do mirë mi të akun ka i vogële, mos e diskutam të shkore. Se këtë në shishën e fërnetit pa e gjur nga guja fare në majhë sponit makines. Kusht të gjenjën kështu? Gjenjën. Këta kishin marrë makinën gjenjën. Po që e përzirën ata maskarajt gjenjën. Baba. Plej, keq thue. Që rrida një krim që hanë një të kshanagën më trapast. Baba, ti u plaki duke punuar dhe nuk e gëzove jetë. E lidhe atë me binarë dhe ngrysë. Unë nuk duhet rëpatim si ti. E të cesë më tudi se pas ka marrë mali për sërën tëndë. Unë duhet... Ti do të gjuhatë është do gjë dhe të mos qapësh asë gjë. Ti i vetëm kërko dhe asë gjë sqep. Kushta ka bërë që ty qënëm? Pa pse me e kështë? Mjaftë, heshtë. Pa pse të heshtë, unë duhet flesë hapur. Folë, po jo qa prashema. Ti nuk e ditur kur të marrësh atë që meritonë, asë për vete, asë për ne. Ndërtu si pari e kërudave, 30 vjetë komunist, makinist i parë. Qka në shokët e tu që janë punë më të mira? A ty së punën në Rusja më rëbjerë ta marrë në i gurë në mes. A pra më thua qëfar kanë? Shkologën! Ska qeni sot e për lepsë! Po, nuk e kisha mjaftë mesme për të marrë kamion e transportit i ashtetit. Shok e ke zvëndës ministrin, në një lokomotiv keni punuar bashkë. Po ti dhe për këtë nuk luhet asë një gurë. Pa ndeset asë gjithet me parime. Me atë ndëshmërin të ndë qëfar fitove. Shok të tu janë puna me përgjësi, me urdha e medalje. Asë gjë nuk kam bërë ata më shumë se ti. Kanë bërë edhe shumë bile. Po ty të pas ka vërarë puca për mua kështu. Nuk jam ankur asë një riu. Kam jetuar me djeshtë e baldi time dhe jam i knaqë dhe nga derimet që më kanë bërë. Shikoj për akull në pare dhe të mrapën. Pak rëndësi për mua ka se që medalje urda kanë mes. Për ty ka pak rëndësi, po për mua kanë shumë. Kam dhe unë dëshirë të apërmën dhe emrin e babaj ti me krenari. Jam birë Ali Morinës dhe duhet të thres fort këtë emër. Po ti sot kush je? Po ti ku do të dalësh me këta që thua? Unë zotë shkerish mi shpatullat e mija për të arriro të tegët e tua? Baba. Për këtë pasi arë në shpi, mur haram.
Mërë, mos mirë njojtës, më mirë mos isha parësyt. Shporo. Baba. Shporo, të thash. Po edhe po më përzura, unë nuk do të desë për bukë. Bukë dhe mund jeshti. Underi nuk ta falë njeri. Zajerini. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Si ngreset Zajerini? Mirë, mirë, për pikë si gjithnjë. Ç'a të bësh më? Urdhra dyri, urdhra. Arritja e efektivitetit të punës është kushtozuar dhe nga zbatimi i metodave të përparuara bashkohor. Pse erdhe ti? Grafiku i ri i lëvizjes së trenave të mëdha është mbështetur me metoda më të sofistikuar. Po as mos e njeri brenda. Ç'a Zajerini? Ton mineral më. Dyri. Kujton se është dritani brenda. E çutra. Parme që të shoku gollin të piju gjako. Data! Dhe që papojshë që do të dritani më shpine shoku të koli qënë. Dhe që! Në të nade! Êshtë me interes për telespektatorët të din t'i qkambi prodhimin e susave me qelikun tonë. Po është vërtet, po studiohet edhe së shpejti do të eksperimentohet prodhimi i sustave me çelikun. Amone, shoku Kolli, se po duket veta sikur jam bledhë. Kur është për të mirë të planit të dyr? Amone, shoqërinë nëse na vdiqnë këtu burrjet në punë planit dhe me çfarë ska qenë. Po ti për plan s'ta një dyri. Ti or dyr se të kam. Pash timë nuk fuz njerëz kollajën, më vesh apo jo? Ha? Po pse pak po duken gjithto? Garnitura do të jetë me mbi 15 vagona. Nga ky eksperimentim. Unam të manol shoku Kolli. Ene gjithmonë për gëzime arshe se. Faleminderit shumë dyri. Për paqa borxhe shoku Kolli që mi futet ato 2000 të mi në linjen malore. Ua, po kaq do ta bënte për ty ai dyri. O shoku Kolli. Ha. A thu do japin kon ato me ato peshat e rënda? Ë? Apo frenkat? Kat. Pse lavgoje të rrishet i bëj sustat e vagoneve me çelikun e Elbasanit. E mirë ky inxhinieri, po ai tjetri çdo. Na vazhdon edhe universiteti natën ai, ha? Mos lakmon gjë vendin e tim shoqi ai çuni Aliut. Kush oj ai? U da gjet me hegjen. Gjen vetë. Aman arse plasë. Po rrihet. Aman arse plasë. Po rrihet të që. Rrihet se për sy të ballet pa tani me bomba po çuni Aliut për gjegjës, un gjysh nesër kërkoj largim, kërkoj tërheqje nga ndërmarrja. Ah. Po ti e shtylla e kurullës se të morshe, atë po dhe qilë, ma që. Ne se ma e natë në kje. Shejtane. Ju mundohem pak për të mirë të punës. Faleminderit. Miru pafsh. Miru pafsh. Faleminderit edhe ju. Grafiku i ri, lëvizjes... Nuk e dija që kishte kaq të lashe një emision televiziv. Bardhjena umbën të orë, sot po ashtu. S'ki nga kolla e vërtet. Si treni të përballoi ekonominë dhe volumet e saj. Si thua, ke bindje për eksperimente? Mua më shqetëson frenimi, sidomos në zbritje. Nuk e di a do ta përballoj gjithatë ngarkesë. Është një nga pjesët më të mëdha në Ballkan. Prandaj duhet eksperimentuar. Profilin e saj e njoh mirë, sidomos atë malore. Ma beso ta bëjun provën i parë. Vet kuptohet. Përndryshe, pse do të punonim së bashku që një ide? Megjithatë, makinistin e vendos drejtoria. Unë do të bëj propozimin. Via de Code. Për cilin nga rrugën e
vrapon, këtë treni hynja vrapon, me mira zemra bashkon. Ti makinist në gjdo stacion, vrapon dishina, papun, me treni zemra zare, i largasit në shkurta. Tata, i ke djerë së rakije, duhet djerë së punë e marë teve qëllë. Djerë pa qërës, djerë pa faqërës i thashtë tatës për lanet për lajë. Por e rëmëtë shumë s'ka i tatë kë, kalë karoce e ka. Kalë karoce the, mushkë e mushkë e pisili e mërë teve qëllë. Loke, loke. Kush e thatë fjallë? Asë në të. E në pra se regullojnë atë punë lene të shi. Unë të ma shpirtin, more. Asim, ikni në. Po ikni në. Mos më preka të kuzmaj. Pa qapate më dhe, u isha ka të vogën, po në mërja unë. Mbile mërë të tharë. Asim! Ikni në. A dy ke veni në ka asim. Zbri të poshtë. Ku je mërë alalli tatës? Pas ka ardhë, eh? Pas janë fëmi unë të më qepesh nga pas. Jam zoti vetës unë. Kujtim të betohem. Po ma bëm bërzë në sytë shokë. Êshtë e dyta e. A gjithmonë të këti? Po ma me gjithmonë e kam. Po t'kam vla më rëborë. Po pse më shfarë bërë unë? Pse piva një konjak me shokët? Ore, unë kam vetëm një jetë. Dhe atë duhet të shioj deri në fundë. Po jo duke përfituar nga djerë sa aliut. As unë as ti s'kemi të drejtë. Si nuk të dhimë se të pak. Po më përzuri nga shpia, more, qëfar do më shumë ti? Shporet bori nga shpia në këtë moshë. Me pse? Sepse unë s'jam si ju. S'jam si aji. Jam arramun. Kurse ish një copë ignoranti që s'kupton se që shieta, more, është ti trash. Për shpirë të nësë, këta nuk të arroj kur. A mor bjerë, qëllo mor, ke fuqia koma, qëllo! Aliu mos e zëngoj se të bëjt cop cop. Mirë, qëllo, ke të shira koma, qëllo, qëllo! Desh, tim dhe të rrë. Qëfar këni me mua, gjanu? Tim dhe të rrë. Unë nuk të razoj një. Më linit qëtë! Mos u bëj kalema! Jo për mua, jo për mua, i që duartë. Vetëm pra atër të aliot. Këthe u shpi. Jo nuk i shpi. Ate nuk e merë mali për mua. Asë të nuk të merë mali për mua. Keni frikë se u prish biografin. Pra nga shqesoni. Ti që nga i paci. Ska më fuqin të të shof. Me këto mund që kemë su këthe fshkur asë njëherë. Në mjëti mjeshtër, po bishë unë borë. Mirë mjesë, baba. Mirë mjesë. Daniel e punën. Papa. Po pse i bje këtejë? Po botë prisja ty. Ta është ta bëshim rrugën bashkë. A morë më dhe mërë bjo të rrinjë njëherë të dy.
se ke marrë paltën më ftohës. Jo, jo, s'është ftohë. Paltën. O, më rrafsh më bie. Edhe në shtëpi se ke punu gjithë natën e lodh. Hajt miru pafsh. Miru pafsh. Ditë e mirë. Përshëndetje familjes Morina. Kam një lokomotiv drejt Alzemi. Qinjë urt pi dy kole, baba. Apo jo? Më thanë se Asimi kishte bërë prap fjallë me ato të inspektoriatit. Pa pse kusht i thati këto? Qa njërë zishtë janë? Po si thuti mërbirë të rinë të bëjnë se hirë? Ku është? U bon tre mujë gjizë e ka bashkë shpinë? Më ka morë molli, i kam haru ftyrën fare të djallit. Më kam dhe rinë që sine me marë frimë. Ja, mirë më njësë klasës punëtore. O, hajde, mirë njësë, si. Që nge lodhër, ustali ju. Pa e të betë edhe, u lodhër. Puna e natës të raskapit, e? Lodhë. Si e të rinjë. Ose edhe u plake, më shokukoni. U plake. U plake. Po, mos u anko. Djemë t'jam bërë të mba. Mirë, mirë, mirë. Lumë kush u plake me punë me ndërë, shokukoni, se ndryshe po dule pri binarësh e hytë zvergun. Shaka gjitë të madhe ke këtë. Shaka gjitë, më shokukoni. Kujtimi është djali mirë. I mirë. Vetëm është nevrik. I drejta, mo. Se kollaj me gjeni mirë, po vështirë me gjeni drejtë o shokukolli. Ka bosh të zjetë edhe me ajrin që merë. Se gjoti, mos me vërën pozitë vështirë me babën, se e ka mikë të vjetër unë këtore. Edhe të damajnë e nevriku që i gedi dherë e mbas dherë. Se gjove, jak shtu. Ja, miru pashë në gjari. Nevrik. Edhe pak po të rinde nuk di që farë të të bëja. A i të gërizë më vladhe kër i ka duart në gjepë. Si nuk zhuri mëndë në mledhe në komisionit avarisë, me gjithat druqë e hëngre. Po, punon ama? Punon, punon, po punon pakok. Dhe kur punon pakok, më shumë prish punë se sa në drejtë. Ashtu është, po, mos arras se kush punon edhe ka bëmër bishë, po ja. I ka dhe në kur u lëskoj. Vetëm këto kode fulli nuk e marrë vetë për qka. Po të hëllë aty, ka tre muaj gjithë vëvjen. E tjetë aty, nuk tjetë, mas e vjen, nuk është mirë gjithë fleve. Pa nga në. A, më roshë. Pa, më të mi. Shumë që ditë që mjetë. Ske e fajmë në blidhja. Po kur të vishë më shën time, do më jabrë që drejtë. Zgjede të njeri të kryonit familje për sëmbari, më rëbirë. Po nuk është ka gjelatë. Po si gjithë njerëzit, 19 vjetë që isha më kur linde ti. Kudoj jënë këtë mune për një zërë fëmije. Në gjëra që do regulohen. Po kur më dirë, kur. Që nga e dalësh me vetë një në shpi. Bëheshi fort. Operacion ishte shumë vështirë. Fëmija shpëtoj kursa jo është te për rëndë. Po të pretë. Më falë në qëpë se jam të reguar e pasonja. Përse me thua këto fjallë? Unë nuk t'jam ankuar kur. Në qëllë. Të kam lëna më njëtë të djallin. Asin të të gjuhe. Emrin. E babajt, që të isha shumë. Urdroni. Kafet më vonë. Zakon shme të më dre. E di e ti. Vinire, vinire. Të mori e mira, të mori. Po kur e futu marushin lokomotivo ali, si u bësh shefi stacionit, e? Po ka gjenë njëri i gjonë shumë sale, o Kadri. Kotë nuk i thëshin sale me dy zemra. E, ashtu, ashtu. E? Jo, jo, titi. Hiko ali, hikë, se kush e di se si e ka halin e, të presë në partë. Po. Mirë. Falë që ndava nga shoku, po kur bi puna për qunin, shoku delite për ta pa e kam gabim. Do të ndezësh një, kam etapë. Shkurna. A, e piket forës, do të rote. I ka nëllë gjë asimit. Ishë mërja, o mos e prish gjakun, është mire bukur. Vetëm se thoti i fjallë urtë populore,
Shoqënia shoqëni, po qesja të shkohet vi. Apo e kam gabim? Sa? Jonat vogla. 5000. Me të vjetër, me të vjetër. Po ti kush je, Dimë? Një mik. Një mik i djalit tatin. Miku djalit tem. Oh, sa posh paskara. Una? E, që përmë, që kërë, e? Ku është imbirëmë? Se kom tre muj pa e pa. Mu doj që shpirti. E, që di sërti, mu më kanë thënë si e buri urtë. Plazhi me gjithë e boshë dhe në dimër më pëlqen shumë. Të shplodh, po të kryon një loj trishtimi. I bukur është. Ndihesh i lodhur? Pse kështu të duken? Jo, më dukesh më shumë i mërzitur se sa i lodhur. Jo, unë nuk jam i mërzitur fare. Mos të shqetësoj unë. Je në vetën asnjë mënyrë, për kundrazi. Ti duhet të më kuptosh. Atëherë çfarë ke, pse nuk flet me mua? Endi si është puna, Kedi. Kam me të vërtet një shqetësim të madh. Hallën e ti mbllaj. Për arsimin? Po, për arsimin. Kam marrë një rrugë shumë të keqe. Përzihet me ca tipa ordinerë. Pse mos i ka ndodhur gjë? Shtepsen, brevë në muajt e tëra, nuk bje në shpijë. E lem të mua betë, këtë se po të bezis dhe ty kocë. Hasimit, e duan t'i marri makinën, e pash me ca njërës 200, e duan t'a gjim pa tjetër, ikim! Shdo që shkon në rrëgë, t'i gjithë kjo. Edhe unë të dua. Si jetën time. Çfarë dua nga unë se marrësh? Të thash që sonte s'duhet vinim këtu. Po ti s'më dëgjove. Ke një kohë këti që... Më zori. Kaj asim? Jo, duhet njësë është në barë. Makinën e kam nëndisur. Jo, janë 5000 paketet e së. Nuk kemi si të vepërë ndryshë, Stefan. Duhet njësur. Mirë, jasë për parate. Më falni. Rada për ti më falë. Mos ndodhët këtu. Këtu është. Këtu. Ka pjerë pak, po ju mos u bëni merak. Nuk kemi nga të njerë, si jelim shokën balë. Unë kisha ti tine dhe kjoj piju. Mos duko. Po, ka pjerë dhe më përkëra... Mos duke ti! Po, qa ke më vlatë, se për teti? A i vetë deshtë të vinte. Na u lutë dhe ne nuk e refuzuam se ishte dhe ideur. Ne përshpëtojmë nga të lashet e policisë kurse ju. Kënjen! Ta marrë shja fasit! Pa, që pas kemi qenë? Ma lërë kujtim se si vetë. Kujtim, dhjo si është puna. Shoferi njate ke kemi. E që e malë, ku të keni qefë mërja unë? Ku të doni ju? E nuk është nevoja, shofera jemi edhe ne. Ba, nasi mirë, që fleti mërë? Do bëni mirë të në thoni ku të qoj malin që ishë ngërkuar. Janë materialet e një shoku toni, ngërkuar i betë asimi. Kënjeni, maskaren! Ba, është pif, ma është pif! Pse kërkoni ta shtoni nga policia Asimin? Gujti, më dëgjop të lutëm ti të pakti! Asim! Qen, as! Qen! Qen! Malin hajtë merën i ndekën e përëndshme.
Po e ku shkoje? E lën ka qenë gjithmonë ajo. Në policia, në shtëpi, kush e di nga kaputi zverkun. Tani mirë ne. Mos më shpjell në shtëpi. Ndryshe do t'hidhem. Po mos lëviz tani. Nuk e dal dot përpara syve Aliut. Si nuk i del dot para syve? Po atë e ka marrë malli për ti. Cilin ka e tjetër veç nesh? Esto. Mala, më së bekshtu. E ju zbrisni tek thesa. Unë e po që makinën dhe këbranshme pas të më parë. Faleminderit. Nuk desha të rëndoj. Nuk desha! Ndaj, e ju ati marri petin e këtyre. Gati u të sarasë. Kemi për të parë qfaqe me ju sot. Ato do të ashojmë. A, puni quna! Se s'ka frena! Po! Po, s'ka quna! Drejtori tha se shikimin për para si lokomotiv. Pse kështu tha drejtori? Jo, a i tha se kujtimin e kemi makinistin më të mirë. A, shto tha? Si nuk erdi, ati i pëlqen shumë Debora. E më nga dalë. Me siguri që është metalurgjik për susta. Ja këtu. E stop! E stop! Fut! E futu mrejna! E futu mrejna! Futu mrejna! E deri këtu! A, aty! Se në opri shkoa, i ku tjeli! Erda, erda!
Atyre si thua, do ta fitojmë provën e eksperimentit sot. Po i ka vdek nana saj pune. A, gujtimo, të marrë shatë ligat, vi dy rrët rrë i shikat jenë lekomotiv, se kje ka ftofti mosat. Asim njërë, se cili në vëndin e ti të punës. Ja, si dush. Me siguri të treni uthtarve do tjetë njësëm në Tiranë. Po ty, lejen e njësjes. Erdo, erdo. Gujtimo, merë i qik lejen e njësjes, sa të shofë sinjale tonë. Dakord. Kujtim të kërkon drejtorin telefon. Alo? Alo? Pa. Kujtimi jam shoku drejtor. Po kujtimi. Deri tani sustat po e përballojnë peshën mirë. E di un me çtrima kam të bëj. Oh, këti, ti je. Të thira për të ruar ditëlindjen. Ku e morë vesh ditëlindjen time ti? Si që ditë shkajt shumë? Ka ardhur telegram? Jo, t'ka ardhur një teletype. O, mërqun, mirë e jo. O, dyri. Të falemderi, dyri. Të falemderit shumë. Nuk di si të falenderoj. Se punë më të mirë se kjo nuk mund gjeja. Edhe syriaj ngeli shumë i knaqur. Se rogën e mirë e kam. Afër shtëpis jam, ty të falemderit shumë. O, pra dil të shi. Si të... Dil dale vla, që ati qoj shokut koli unë. O, po thesin marë aty e kam e kam gjithë. O, të morë shatë ligët. Ara që thyrën me dorë, jo shaka. O, të kikin plagë, dhe e së shkruj kontrolën një që. Lene mërë të rikin se heka, e nuk gjithjon, e për në pje hunë në tokë për i thosit. Ikë se i kontrolovan kur kujt për i të shtit. E mirë, ika, ika. Ikët morë shatë ligët. A, ba, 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 ba. Pastaj, ashtu si frenon ti, si të mos mbajnë. E për une, atë shpejt. Jepi, opa. Atë lomë të të shpejt. E, që ki qim? E, mirë, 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 mirë. Po, në të gjithë. Merre. O, syria, të thash njerë, nuk e bëjdo. Nuk e bëjdo për babi, se do me kërë inxinjeri. O, nuk e bëjdo, të duon. Përsh i kanë kohë ku të duesh. Nuk e bëjdo, do të përsh pa tjetër. Takohemi të kuri kuqë sonde. Tani fillon gjërësia me madhe. Merë. Kujtim. Në avën vagonat për para më duket. Ska mundësi. Frenat kishin në rendiment. Unë e bëra provën ngurt kuq. Në siguri e kanë ngrirë fajtë. E kujtim! Tomi! Për të parë! Tomi! Po pëse? Pëse? Hajde këtu shpejt! Që përri ashtu? Duhet frenoj me dorën, ndryshe dolim nga binarët. Së mundem! Thank you.
alo. Dispeçeria qendrore. Dispeçeria qendrore. A më dëgjon? Po të dëgjoj. Lokomotivën e trenit 280 e kanë vënë vagonet përpara. Më dëgjove? Po dëgjoj. Pashë personeli po bënte frenim mekanik. Më kupton? Po. Stacioni Malor. Stacioni Malor. Treni 280 të bëj kalim. A më kuptove? Të kuptova. 280 të bëj kalim në stacionin tim. Në sjellull tipa se dyrri, Azem Tolja, Syriaj. Gjete, në mos qofshin armiqë, bëjmë punë në tyre. Urdhone. Shëndet. Miro pafshin. Shkojmë. Erdhe. Me jep një qik urdhrin e nisje se po vjen treni ulltarve. Dize. Shëndet. Syria, i kontrollove mirë lidhjet e vagonave? Mërë po shiko punën ti se në regull janë. Treni 24 kaloi. Pres treni në ulltarve nr. 12. Baje! Alo, alo, 24 kaloi pa sinjal. Po, more se në le këtu, hape rrugën, na plase shpirti, na plase. Alo, alo, dispeqeria qendrore. Shoku Koli, trenit 24 janë këputur 4 vagona në linjë. Rezikohet treni ulltarve, çfarë të bëj? Azem Tole me Syriajin. Po, kuptova. Ah, dyrë qukë si që më bërë, veç po s'ti pafsha sytë. Shoku Koli, të lutëm një firmë. Në zyrti, që ti të të mërshme kjo sot, ku më lodhën të gjitha. Azem Tolja, Syriaj, do t'i pushoj në vend nga puna. Ej! Ej! Shofer ndalo! Po që dreqin ke që delë se lugat mes rrugës. Në Perikon kam betur 4 vagonat të këputur. Rezikohet treni uhtarve, telefoni s'punon. E pastaj? Si pastaj. Nuk e kupton që rezikohet treni me 1500 uhtarë. More shok qëfar do nga unë se nuk po të marvesh. Të parakalohet treni. Të njoftohet rojtari binarve që blokoj uhtarin. E kuptove? E more vesh, lere mos e zgjat, hape rrugën. Thank you.
Nuk kam njoftim. Telefoni me rojtari nuk punon. Po, e mora vesh. Alo. Nuk punon telefoni. Shtylla është rrezuar në erë. Kanë dërguar një shofer me kamion të lidhet me rojtarin e binarve. Po, gjithë kjo mjerdu, duket sikur ecim në ëndër. Po nuk duket asgjë nga mjegulla, mor. Vaj gori këtu. Prenë usta, përpara këtë një të rrenë. Jo kaloj tani, më dëgjo me kujdes. Trenin 280 do t'a presësh para ndrueses. Mos e kthe ndruesen pa ndaluar trenin 280. Të kalojnë të bik. Nuk kuptove. Makinist, duhet të shkrir valvulat. Mirë, e mirë mjeshtë. Tritan të kërkojnë në telefon! Po, erdha! U rrezikove keq. Po miru pafshim tani, o zëzë. Ku po shkon, mërbja? Ka makinë në lartë. Rrimë, sa. Nuk kam të larë me ty. Ti në shpëtove treni. Më duhet shkoj, gjagja. Kam rrug të gjatë për të bërë. Mos je djali Ali Morines ti, he? Ako me. Si the? Asgjë, miru pafshim. Miru pafshim. Rruga mbarë. Mërë po dale një. Po të më pyesim për ty. Si t'ju thëmë për emri? Një shoferu, thuj. Një tjetër. Miru pafshim. Luma ta që t'kanë pranë mërë. Shpejt pashtu! Ajde, luaj këmë shpejt! Se të gjitha akuzat bjenë bi ty dhe njëzit që e për ti garantë putën e kurodhë! Qa thoa, mërë dhua? Hajde me mua. Më ne të shlam kokën. Bi ty bje, tërë përgjësia. E ku që thotë të gjë? Nuk e di. Sa po morën telefon në drejtori. Aji Safeti, aji Syfetyt, ka thënë që nuk është bërë kontroli frenave, se ke dërguar ti për një punë atë. Një fjallë, të rralë e pas ke vendosur dhe ti që të gjigë. Betës ja bërë. Po mirë, kuj Safeti. Nuk thasë unë i kisha dërguar për të marë fejsin me arë për shokun Koli. Edhe këtë do të thuash? Aj të thonë! Po në fund të fundit të dua duar për një kokën! E po të vi puna për të mërit kokën time! Unë do t'i devisht të gjitha gurët!
Prandaj më mirë gjej marifetin, se shi të dalim të dy pa u lak nga kjo misele. Po ti si e burë? Unë? Jo, në fakt, unë si jam burë që mere me ty. Po kujtonë ti se më dhe një thes me ara mua dhe me bërë ortak. Jo, Gogoli, po nuk është vetëm një thes me ara, se... Ashtu. Po ti e burë zjut dhe duhet i gjej shanë. Po unë nuk do të gjej anë, do të gjej balë. Do vete vetë u theme edhe për tapetin që më zuri frymën. Gjene vete? Edhe për sobrin me korend që ma trullosi më njëm fare. Në mbija, mor, në mbija, mor, në mbija. Edhe për njerës të pakondrëluar e maskarejnë si puna jote, që a kanë me ile, mor, e kurodhës. Shoko koli! Po nuk jam mor shoku jytë. Shko, mor, gjej shok të tuti. Po dali njerë, në mbija falë vëllëve me shpëton që të gjithve. Po unë nuk duha mor të shpëtoj më. Hytë, mor, qenë. Me të një zemra, të rere, t'i lërgësit.